Në përfundim të seancës për Kosovën të zhvilluar në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara nuk munguan përplasjet. Ministri i Jashtëm serb Ivica Dačić sulmoi ashpër ambasadoren e Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vlora Çitaku, e cila bashkë me delegacionin që e shoqëronte ishte duke biseduar me përfaqësuesit e Britanisë dhe Shteteve të Bashkuara. Gjithçka nisi më herët kur Çitaku në fjalën e saj në Këshillin e Sigurimit, ndër të tjera theksoi se pavarësia e saj është produkti i dekolonizimit. Pikërisht për këtë deklaratë reagoi ashpër kryediplomati serb Dačić jashtë seancës. Ambasadoria Çitaku ishte ulur me përfaqësuesit e Britanisë dhe Shteteve të Bashkuara, me të cilët ajo po bisedonte, kur ministri i jashtëm e ndërpreu bisedën me ofendime në gjuhën serbe. Për çfarë kolonizimi e ke fjalën? Kolonizatorët janë ata me të cilët je ulur. Ambasadoria Çitaku sqaroi për zërin e Amerikës se Ivica Dačić filloi të flasë me zë të lartë, duke u munduar ta denigrojë ambasadoren personalisht, si dhe ndërkombëtarët. Sipas diplomates kosovare, sjellja e ministrit serb në selinë e Kombeve të Bashkuara ishte e sigurt ai të ndodhej në një kafene.